Përshëndetje dhe mirë së gjem shikuesta nderuar me emisionin ton dhe të juaj kuptohet dhe të drejtë për drejtë provita bashkë kemi një dekadë gjysmë pothuajse 15 vite të plota. Besoj se keni pasur çfarë të ndiqni gjatë kësaj periudhe, por ja, këtë emision të parë të ciklit 15, ne sërish do ja kushtojmë gjendjes momentale me pandemin COVID-19, nga se kështu e kërkon, dhe me thënë, edhe puna, mbase në mbar botën po flitet akoma për COVID-19, ende po bashkjetojme këtë virus, ende jemi duke jetuar bashk me protokollet, duke respektuar të njëtat të cilat i sjedhin, dhe me thënë, në institucionet kompetente, dhe normal se edhe këtë emision ne do t'ja dedikojmë mu kësaj teme, pra do t'flasim kryesisht për atë se çfar është duke ndodhur momentalisht në vendin ton sa i përket COVID-19 dhe gjithsesi cilat janë protokollet e reja, duke filluar për më të vegjëlit tan, të cilët tashmë është dashur të ulë në bankat shkollore, po ja që e dini edhe vetë se si po rjetë gjendja, por më gjërësirë, domethënë, për këto dhe gjithë qka që ka ju intereson juve, po edhe neve si gazetarët COVID-19, do të flasim me doktor Dugagjin Osmanin, mikrobiolog, por gjithsesi edhe për gjegjes si repartit të mikrobiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Doktor Dugagjin, fillimisht faleminderit, datë kohë erdhët këto dhe njën nga institucionet të cilat gjatë gjithë kohës kanë punuar të punësuarit në këto institucionet, tre ndrime, do me thënë, ka qenë mu Instituti Shëndetit Publik, aty ku ju vetëm që meren mostrat, po edhe analizohen dhe pastaj normal se edhe kumtohen rezultatet, punë keni pasur mjaftë shumë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, njëherë të t'ju uroj për emisionin e parë të ciklit të 15. Emision shumë i bukur në sferën e shëndetësisë. Kuptohet se është obligim dhe detyre jona, ashtu si që kemi detyre ruajtjen e shëndetit, ashtu e kemi për detyre dhe shpërndarjen në informacione dhe këshilla. Kuptohet për mes jush edhe në mënyra tjera. Doktor Dugagji, Instituti Shëndetit Publik zakonisht rekomandon këshilla, të cilat pastaj apo jo qeveria i miraton në shumë të në rasteve, dhe ne gjithi kemi, do me thënë, sytë dhe veshët të këthyra nga ju, nga se aty i marim edhe informacione që kanë të bëjnë qoftë me numrin e të infektuarve, qoftë me numrin e të shëruarve, por ja fatkeqësisht edhe për numrin e viktimave nga COVID-19. Cila është gjendja momentale me koronën në vend, kur e dim se disi ndoshta ne pakës jemi relaksuar më shumë, nga se më veç i 7 muaj nëse nuk ka boj po bashketoj me virus, dhe filloj i 7-ori, viti akademik shkollor, dhe me thënë, ende nuk filloj ashtu si që është dashur, gjithë shka po funksionon me protokoll. Qfar është ajo që për fillim të emisioni do të kishe dashur të ndani me shikuesit e provitet, që pastaj ndalimi në detajet edhe si mikrobiolog, po normal edhe me këshillat e juaj? Fillimisht, është Komisioni për Sëmundje Infektive i cili jep rekomandime në qeveri. Është fakt se në Komisionin për Mbrojtje nga Sëmundjet Infektive, kryetari është nga instituti jonë, pra dr. Zharko Karazhovski, si dhe sekretari është gjithashtu epidemiolog nga instituti dr. Kristina Stavridis. Shtjellohen temat të bazuara në mjekësi, pra në evidence-based, edhe masandej propozohen qeverisë. Është qeveria e cila një propozim e pranon, apo nuk e pranon. Kuptohet, është virus i cili pra pandemi e cila për herët parë në ndodhë, është virus, novel virus, apo SARS-CoV-2, pra ndaj shumë gjëra janë të pa ditura, ndaj të pa definuara. Pra ndaj edhe zhvillimet, edhe në shoqëri, edhe në lëmin e shëndetësisë, bën hap pas hapi. Pra hartohen protokollet në sfera të ndryshme, dhe ato protokole nuk janë të ngurta, mund të revidohen pas një kohë. Pra ashtu si që është kuptoha se duhet të funksionën më, si të shatë mjaft kohë kaloi që nga rasti i parë në fund të muajt shkurt, rasti i parë i detektuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe duhet të funksionojë ekonomia, duhet të funksionojë në sferat tjera. Ja, po funksionën ju, po funksionën ne, u këthujem në orar punës, ma dhe dhe nuk kemi përfunduar, dhe me thonë, asë që kemi pushuar ne mediumet, po edhe ju, edhe spitalet e tjera, shumë institucionet tjera. Mirë thatë, ne përfundimisht filluam dhe nga dalë të këthejme në orar punës, edhe tani nuk kemi pasur orar punës, kemi funksionuar ashtu të thuash 24-7,
me të vërtet numri i madh, po gjendja është zakonshme. Keni pasur punë shumë definitivisht. Instituti jonë është bartës i si institucion apo laborator i përpunimit dhe detektimit të rasteve. Rasteve po SARS-CoV-2, po gjithashtu edhe sistemi epidemiologjik, përpunimi të dhënave epidemiologjike, bazën e ka në institutin ton, pra të gjitha informatat merren, analizohen dhe më së ndaj hartohen si lloj të dhëna statistikore, në bazë të cilave ndërmerren hapat e më vonshme. Pra në bazë të numrit, ato janë të dhëna statistikore, numrit të prekurve, numrit të vdekurve, numrit të sëmurve të ri, numrit të shëruarve, në bazë të algoritmit të vjetër dhe algoritmit të ri, ato janë disa kriteriume që mund të them është si bazë për vendimet e reja që ti merë komisionin, ma të tja të shërbejnë për të dalin në qeveri, si propozime. Tani keni edhe sfida tjera, doktor, bile edhe shumë më serioze se diri tani, nëse diri tani këto muaj kemi pasur, dhe me thonë, probleme me COVID-19, për tani jemi muaj shtator, gjithë e dini se presim virusin e gripit, alergjit e ndryshme, shumë çështje tjera të cilat do e komplikojnë detektimin, prandaj edhe ju morëm në këtë emision të partë të këti ciklit të qofim, pastaj gjatë këti emisioni, se si do duhet ne të veprojmë, se si ju jeni të përgaditur, keni testime, si do vendosni ti testoni personat të cilat kanë simptomat e njëta, lëngojnë nga gripi ose nga ftohjet, nga alergjit e kështu me radhë, po për atë e pakës më vonë. Qofim tani më brenda këtyne 7 muajve, ju jeni mikrobiolog, ju jeni ata të cilat, domethënë, i analizoni testet apo mostrat. Që do thot edhe pastaj e konfirmoni se një person është pozitiv apo jo. Kemi edhe dy lloje testeve. Për testet fillimisht ju lutem dhe pastaj ndalemi, megjithatë jeni në Institutin e Shëndetit Publik dhe më merr mendja se e dini a do keni testet të mjaftueshme a jo. Por themi muajt e kaluar, 7 muaj rresht, ju si mikrobiolog, ka diçka që mund ta publikoni si risi rreth këtij virusi, që thatë se ende është virusi pa njohur mirë për ekspertët e... Jo, në fakt, virusi si virus, struktura e virusit është detektuar qysh herët. Disa laboratore botërore, sepse ky i përket një grupit të viruseve, beta koronavirus, të cilët ne kemi pas më herët. Po i keni detektuar, po ende nuk pedini se si po reagon dhe të kush si vepron dhe cilat janë pasojat. Këtë desha të them, po. Kemi sigurisht edhe vetë keni hasë se është organizmi i njeriut në qëfar mënyrë reagon. Nuk reagon çdo organizm njësoj ndaj virusit. Pra ndaj është pak i paparashikushëm. Edhepse në statistikat botëture thuhet se dikurat 95% dhe 96% të personave të vdekur janë me komorbiditet. E pak si prapë kur flitet në populat, për dikon shpesh dëgjojmë se ka qenë shumë i shëndetshëm. Tash puna komorbiditetit është pak nga njerë dhe rezervuar disa sëmundje nuk kanë arritë të dalin në si përfaqe. Që ka të në thotë se për momentin personi apo veçindjeri ka pas do një komorbiditet, për ne nuk kemi mund të detektojnë. Aty pa ta fjallin se virusi pak është në disa rast është i... Po ju befason, mjekët po thonë se po na befason, kemi raste kur absolut nuk ka asë një farë simptomi, është pozitiv. Nga nga tjetër kemi raste kur ndoshta njeri ju ishë ndosh, del që është pozitiv, dhe pastaj për njerë, për një kod shkurt, lëshan ndronë jetë. Prandaj desha të them, ende po befason, qëfar po ndodhë? Dikun rreth 21% të pacientave, të populatës, kalojnë në... njëftohen me virusin, pra në qofë se i testojmë ato dalin edhe pozitiv, ato testohen jo përshkak të simptomeve, po se ka qenë kontakt ndo një personi pozitiv, ose dojnë të udhëtojnë dhe gjatë marrë certifikatit, pra në mënyrë jo përshkak të sëmundjes, testohen dhe dalin pozitiv. Që dhe thotë se dikur atë 21% të populatës janë pa simptome. Jo në ato, s'kan asë një loj simptom, asë nga simptomet më të leta, për shembull të një gripoze. Ndërsa disa tjerë, zakonisht është termi njoftur si immune storm. Aty ndodhë sistemi imunologjik i vetë organizmit, reagon në mënyrë të bujshme, qka mund të cilë dhe të gjendja ma e pa dëshiruar. Pra ndaj projekston një përmenda këto dy skaj shmërit, edhe
tek personat të cilët pas një kohë apo një kujdesi intensiv, arrin të këndelen dhe kthejnë prapë në jetën e përditshme. Ne kemi pritur valën e dytë, valën e tretë, po definitivisht nuk patëm, do me thonë, valë të dytë, valë të tretë, nga se valja e parë, jo vetëm tek ne, po në mbar botën, asë që ka përfunduar se, apo jo duhet këtë një periudhë, nëse nuk gaboj 30 ditëshe, pa asë një person, që pas taj të shpallet si përfundimi i pandemisë, një gjë e tillë nuk ndodhi. Në këtë drejtën, qëfar po thoni, qëfar po thonë statistikat? Statistika fletë përmes numrave. Në qofë se i shikojmë numrat, prej shkurtit, kur kishte një rritje, them ashtu pak më të pjerët, pastaj pa një periudhë shumë të vogël, numrat fillun të zbehen, pra filloi rritje. Në qofë se pak atë lakore e ngushtojmë, a e shifët se ka një, është një lakore e tërë. Pra nuk ka fazë të parë, fazë të dytë, apo vale parë, apo vale dytë. Kontinuitet, po kemi, do me thënë, raste. Mund të them të lavdojmë se në kohë të fundit veç ka filluar të bjen numri në Republikën tonë, ka filluar të zvoglohet numri në mënyrë të ndjeshme, do me thënë, shifrat e përditshme, në qofë se i shikoni numrin e të testuarve dhe numrin atyre që rezultojnë pozitiv, i bje tja dikun më pak se 10%. Regull, por, varet edhe sa teste po i bëni, doktor? Për shembull, Instituti i Shëndetit Publik del me dhëna, ja sot nuk di sa ishte 30 e ca, por kishim më pak testa, po 420 e sa, tash mos më merrni për fjale me numra, do të thotë, kur kemi mbi 1200-1300 teste të realizuara, numri ende po del rreth 100. Çfarë thonë kjo? Jo, e pata fjalën. Numri i lartë i testimeve, kuptohet se është numri më lart i rasteve. Po në përpjesëmëria është prapë 10% dikon. Prapë jemi aty ka 10, nuk po e kalojmë. Po, nuk është shumë ende. Ajo është mirë se, atë të më thëmi, kjo do me thënë, ende jemi në zonën e kuqe në si shtetë, apo jo? Po, në varët për disa qyteteve, ato veç janë në zonën e përhapjes së lartë, sa tjere në përhapje të kufizuar, dhe në disa zona është numri veç më i vogël. Është e vërtet se Instituti i Shëndetit Publik dhe më tani ka bërë dukshëm numërin më të madh të testimeve. Metoda më e mirë për të konfirmuar prezencën e virusit është përmes metodave të njohura si metoda të amplifikimit të acidit nukleik apo të acidit ribonukleik të virusit, e njohur si PCR në gjuhën angleze, polymerase chain reaction. Ose në gjuhën pak më të njohur për ne si laik, me strisha? Po, pa tjetër, ajo është me strisha. Se kemi dy lloje, thash, ju lutem, thash, për shembull, për hir të shikuesve, është hera e parë që jeni, do me thënë, si mikrobiolog ju personalisht në Provita, ne gjatë gjithë kohës kemi pasur emision, prandaj edhe përshfrytëzoj rastin tani, nga ju personalisht si mikrobiolog, si ekspert i kësaj fushë, na sqaroni, do me thënë, ndalimin mes këtyre dy testeve, se shpesh herë edhe ne, si qytetar, do me thënë, nëse kemi nevojë, thjesht dyshojmë se jemi të prekur, kemi pasur kontakt apo duam të pastrojmë të ashtarojmë këtë dilemë, dhe me thonë, do njerë shpesh shkojmë testin që është edhe më i lirë, dhe me thonë, për mes gjakut, dhe aty mund të kemi antitrupëtha, ose të mos kemi antitrupëtha. Nga anë tjetër, nga kjo analizë gjakut, mund delë se jemi negativ, por nëse e marim strishon, delë rezultati pozitiv. Besomni që ende edhe ne nuk podimi si dhe cili test i besojnë. Qfar pëndodhë, ju lutem, na sharoni këto, jeni aty në laboratori, i bëni edhe ju vetë personalisht bashkë me kolegët tjerë? Tash me testin që përmenda pak ma parë, këtë PCR-ën, polimerase chain reaction, detektohet prezenca e virusit apo mbetjet e virusit, acidit nukleik, pra veç shkaktarit, ose i njoftur si antigjeni. Ndërsa, me testet tjera që bëhen përmes gjakut, detektohen antitrupëthat, të cilët i kryon organizmi si rezultat i një agentit huaj, si një armiku për trupin, e a i mund tjetë virusi. Koha e formimit të antitrupëtave zakonisht nuk është e gjithë njëjtë, po është minimumi 5-7 dit, ose 14 dit. Prandaj, në ditët e para, nuk keston mundësia të detektohet prezenca e virusit në trup përmes testeve të gjakut. Puna e dytë, testi PCR është shumë më ndjeshëm se testet që bëhen përmes gjakut, nga fakti se vetëm personat të cilët kanë numër të madhë prezencë, të madhë të virusit në trupin e tyre, kryojnë
antitrupsa në fillim. Pra ditën e, themi, ditët e para të sëmundjes. Nëse ata që ka prezencë më të vogël të kopjeve të virusit, ata nuk do të krijojnë mbrojtje me antitrupsa, do të detektohen si negativ. Në fakt, ata janë negativ të rrejshëm. Ata kanë virusin në trup, mirë po, testi për mëzgjakut, ato i nxjerrë si negativ. Në fakt, ata janë pozitiv. Kanë virus dhe mund të shpërndajnë virusin. Rikot. Nëse kthehemi, do me thënë, kohë më parë, kemi dëgjuar kritika se pritet shumë për rezultatet e testet. Nuk testohen gjithë ata që duan, ose që mjeku am mendon se duhet të testohet. Ekziston një farë lloj algoritmi, e dini se duhet, do me thënë, është një pyetësor. Cilin, do me thënë, shpesh herë nuk po e kalojnë ata që mendojnë, ma dje dhe nëse kanë pasur kontakt me person të prekur, unë thashë, do shta ju drejt për drejt nuk jeni përgjegjës për këto, po mund thjesht nas qaroni pse po ndodhë kjo, dhe valë mendoni se me të vërtet keni pas testet të mjaftueshme, nga se nëse na pyesin neve, ne gjithar do themi nuk janë testet të mjaftueshme, shumë kush donë të testohet, nuk mbrinë, pas ta i shkojnë privat, atë që paguat mjaft një qmim i lartë, dhe disi po ngelim si të pak naqur edhe në këtë drejtim. Nga na juaj, si do e kishit të shqaruar këtë? Pikë pari të definuar në testë kemi pas që nga fillimi. A do të thotë kjo se kemi linje telefonike? Alo? Alo? Në regu? Vazhdojmë, nëse ka linje telefonike mund të inkuadrohet, po. Po, Instituti Shëndetit Publik, që nga fillimi ka pas numër të nevojshëm dhe numër të mjaftueshëm të testeve. Algoritmet për testim nuk kanë qenë të dhëna të shpallura nga instituti jonë, kanë qenë nga organizata botënore e shëndetësisë. Ne vetëm e kemi ndjek atë algoritëm. Thoni, kanë pas persona të cilët kanë desht të testohen. Është e vërtet, dhe më thonë, ata kanë shprej dëshirë. Ne një kohë kishim edhe telefonin kujdestar, ku 24/7, besoni, në çdo kohë, mundësin kishin populatat të njoftohen me mënyrën si testohen, kur du testu, edhe si të shkon taktimi për test. Shumica atyreve ishin vetëm shenjë paniku. Pas një simptom tjetër? Po, vazhdo një doktor, unë ta shkon probleme. Pas një shenjë të infekcionit, kishin një farëlloj shpreje të panikut, edhe për atë arsye mund të them se donin të testoheshin. Ne me të vërtet, si institut, mund të krenohem se asë një strisho, asë një pacient nuk ka qenë i këthyër, për ndryshet kemi marë... Besoj se i regulova? Strisho nga tërë Macedonia në fillim. Pasandej, filluan të punojnë sa laboratore tjera, edhe me në numër më të vogël të testeve. Por ne, asë kënë nuk kemi këthyër, kemi bërë edhe testim rekord për 1380 testeve për një ditë. Menda ditës, për 24 orë, që ka është besonin një numër i konsiderushëm, numër për të lavdruar. Prandaj, po në fillim, mund se ka ndodhë pak është pritur. Gjithmonë kemi dhonë për parësi pacienteve që kanë qenë nga klinika. Prandaj, ato që kanë qenë që i thëmë si screening, ka ndodhë të presin do një ditë. Kurse, ma vonë si e murëm rendin, atëre rallë që kemi bërë pacient mas një dit apo dy dit. Kanë qenë, ato që në marë në mëngjes, dhe në mërëme kanë qenë gati, ose dhe në ditën e nesërme. Ashtu është edhe sot. Pra, pacientat të cilën të këne i sielim strishot në mëngjes, rezultatet janë gati në orët e pas ditës. Ato të cilën sielim pas ditë e vonë, nesër të nesërme, dhe në orët 12, edhe është ndoshta, mos dalë tani se po ju arsjetoj, po edhe është që është që normali, kur të shofim, kur e dim se gjatë gjithë kohës me të vërtit se kam qenë në teren, ju kam vizituar edhe laboratorit e juaj, pritet. Dhe me thënë, po, normal se keni punuar tre ndrime, jeni munduar, ata nuk duha tua, dhe me thënë, tua mohojmë juve, as mjekve, as kur, dhe me thënë, keni dhe në kontributin e juaj, në këtë drejtim, por gjendja është e ti dhe në barë botën, gjithë kanë këtë problem. Kemi raste kundështë edhe në vendet që i raste që i testojnë, derisa nuk smurën ose nuk shfaqim siptome shumë. Po, dhe nëse shifrën në Balkan, ne qëndrojmë përthuaj se mësë mirë me numërën e testuarve në krasi me numërët populatës. A mund t'ju besojmë këtyre shifrave që i publikan Institutit Shëndetit Publik? Sa janë reale ato? Pa tjetër. Se në disa vende, po shofim tani se... Po, është e vërtet, mirë po shifra tona kanë emën dhe mbi emën. Urdo një një gazetar, keni dirën hapur, hajde shikoni ditartë, edhe mund të shifni se se cili numër ka emën dhe mbi emën, nuk mund të luajmë në atë mënyrë.
Prandaj besoni se ato numre janë bë. Dhe shifni në databasën tonë se ato numra ruhen me numër ID, emrin mbi emri, numri AMS, edhe është numri laboratorik. Prandaj nuk thotë ti keni, domethënë nuk keni dhënat rritur numër, nuk keni zvogluar, nuk keni shefur raste. Jo, nuk ekziston emocioni, tek ne nuk ekziston emocioni. Gjithashtu ende ruhen edhe kampionët e atyre të marra. Ende në ngrim në -80 gradë Celsius, edhe për çdo pacient, për çdo klient ruhen. Për arsye çfarë? Ruhen mundet pas ca viteve të bëhet test tjetër apo është edhe me liç, sidomos për ato pozitiv të ruhen. Po ne i ruajmë gjitha. Po. Prandaj urdhëroni për çdo pacient secili që mendon do ta ketë tek neve kampionin e vet. Atëherë para ju lutem para se të shkojmë tani edhe me protokollet për cilat kisha dashur domethënë na i sqaroni disa prej tyre apo jo se ashtu morëm vesh pa ku vetëm ti përmendni se çfarë krej duhet të bëjmë më të tje. Edhe një herë na sqaroni domethënë testin atë çështjen se këtë po aparashtroj, këtë pyetje nga se nga kontaktet e mia që kam me persona mjaft shumë apo jo, thad vetë. Jeni zëri popullit, jeni. Shumë kush, domethënë, nuk beson në këto teste, domethënë, qofshin ndonjëherë dalin negativ apo edhe nëse i del pozitiv. Si e kishit sqaruar ju si mikrobiolog, se megjithatë ju jeni mikrobiolog tash. Ndoshta duke sqaruar se si punoni ato ose duke na sqaruar mënyrën se si funksionon ai test, po besa edhe mikrobiologët, thonë se ndonjëherë mund testi del gabim. A kemi të bëjmë këtu se nuk e keni marrë mirë? Po, a, pa tjetur. E kemi kap në fazën e hershme, dhe me thonë, pas simptome, apo, si e shqaron mikrobiologia këtë se... Pa tjetur. Pikës të pari në rezultatin përfundimtar, ku thuhet është detektuar, apo nuk është detektuar, deri në atë rezultat hynë shumë faktor. Ju tregova ne marrim strishon nga gjithë Maqedonia. Qendrat e shëndetit publik, apo edhe në punktet të cilat janë të numëruara nga shteti, mjeku ha mund të caktojë termin për një pacient. Dhe atje, tash nuk dua të fajsoj askën, po operator tjetër atje merr strisho, pastaj mënyra e udhëtimit, vije sot apo vije nesër, apo me çfarë themi me çfarë strisho merret, me çfarë kampioni, të gjitha ato ndikojnë. Gjithashtu edhe mënyra se kush e punon edhe në çfarë mënyre. Të gjitha ato hynë në atë rezultatin përfundimtar. Kuptohet në këtë numër mund të ndodhin ndonjëherë gjëra të padëshirueshme, ka hutuar më tepër se një ditë, ka pritur strisho në kushte të mira, nuk është marrë mirë. Ndodhin edhe këto punë. Çfarë duhet bëjmë këto raste kur edhe dyshohen, domethënë, këto? Në këto raste do t'i kisha minimizuar. Se beson në gjithë atë numër, shifrat flasin me një farë prezence se lënë në mënyrën statistikore dhe të regonë vërtetësin se sa përqind janë pozitiv. Ashtu edhe... Se jemi negativ, doktor. Po? Nuk jemi të prekur me virusin. A, testi del pozitiv dhe mjeku pastaj na trajton me këto ilaçet që janë duke filluar nga tashmë ilaçi më i njohur që po përmendet, po mos ti përmendi unë tani antibiotikat e rëndë, me thonë, nëse i konsumojnë pa nevojë. Po. Edhe kjo nuk është aqë për të minimizuar, apo nga bimë dështë aja? Jo, ja, ashtu është. Pikës pari, personat asimptomatik nuk duhet trajtohen. Është qëndrimi, edhe qëndrimi organizatës botënore shëndetësore. Shumica nga këto antibiotik që përmedni, disave vetëm u ka dalë emri. Tashë, kur flasim për virusin në veçanti, antibiotikët nuk ndikojnë të virusit. Mirë po, komplikimet i parandalon, themi ose i trajton. Mund të njoft personat disa vjet radhës ju përqiten në ndezje, sigurisht bakteriale. Një rëndim me një virus, kuptohet se ato ndezje bakteriale do të bëhen pak më të theksuara. Edhe tek ata është e vërtetë se ndikojnë antibiotikët. Prandaj pacientët asimptomatik nuk ka nevojë të trajtohen. E përmendëm një numër prej 21% të personave të cilët nuk kanë simptome. E kanë virusin, nuk kanë. Organizmi atyre është mjafti fort, kompetent, që nuk lejon virusit të zhvillohet të shumohet në organizmin e tyre. Mirë po ato për momentin, në mukozën e tyre kanë
për një kohë të caktuar. Mikrobiologu mund të na e sharon në momentin kur për shembull gjatë gjithë kohës nuk kemi simptome të rënda, jemi pozitiv, po për një herë disi ndodh diçka në organizëm dhe për një herë përkeqësohet gjendja, madje përfundohen në spital dhe shpeshherë po ndodh edhe fatkeqësisht mos kthehen pacientët nga spitali. Çfarë po ndodh me këto raste? Nuk e shoh thonë se ato që nga fillimi nuk kanë kurfar simptoma, ato në fillim kanë një simptomatologji të lehtë, po ashtu, kanë simptomatologji të lehtë dhe pastaj po i trajtojnë në shtëpi për shembull me mjekun, me epidemiologun në kontakt dhe për një herë pas 8 ditëve, 11 ditëve po i përkeqësohet gjendja, doktore, dhe këto raste janë ato që përmenda në fillim, prapë do ta përmend edhe një herë. Te ca persona virusi ndikon në mënyrë pak të papërshtatshme dhe të papërshkruar. Është një libër i publikuar nga shkencëtarët indian në bashkëpunim me Universitetin e Cambridge-it, dhe aty shumë i jepet rëndësi sistemit imunitar, kompetencës sistemit imunitar të personit. Te disa, sistemin imunologjik të disa persona reagon në mënyrë të bujshme, e tepërt, mënyrë e tepërt për të konfrontuar me virusin, sa që e dëmton edhe vetë më tepër, thonë mushkëritë. Sa që i dëmton edhe sistemin e vetë organizmit i cilë është pjesë e sistem imunologjik. Po flitet se ose statistikat po thonë se shpeshherë edhe nëse jemi personi shëndosh, ndodhë që nëse prekemi me virusin korona, po na gjenerohet diabeti, e do smundje tjera, shtypja e lartë, e kështu me radhë. Pastaj po flitet se ndoshta edhe pasi kalon gjithë koha inkubacionit, trajtimit, shërimit, mund të kemi komplikime. Çfarë thon? Po, për komplikimet, është cilat janë ato? Mund ti... Sidom për në sistemin neurologjik, edhe sidomos në sistemin kardiovaskular. Me qenë se virusi shpesh din, ti kap edhe enët e vogla të gjakut, të ndërë dhe ndodhë të ketë variacionën në presion apo në shtypjen e gjakut, edhe ndodhë që të ketë komplikime. Mund të them se është pak herët, të shohim cilët janë sekvelet apo komplikimet e më vonshme, se sa duke është periudhë shkurt, mirë po flitet në disa literatura që ka, sidomos nga sistemi neurologjik, edhe nga sistemi kardiovaskular. Së mos jenë dhe të vogla të gjakut. Të këtë ka gjinë, do me thënë, tani do i le juve një qikë të flitë një diqka që mendoni ju nga këndvështrimi një mikrobiologut të theksoni rreth koronës, pastaj pse ju edhe punës e juaj në Institutin e Shëndetit Publik, e pastaj dalimi, do me thënë, në rekomandimet, sidomos ato që kanë bëjnë, do me thënë, tani për fëmijët, e dini se ca pajtohen të dërgojnë në shkollë, ca të tjerë kërkojnë të mos shkojnë fëmijët në shkollë, kemi mendime ndryshme dhe normal, ndoshta epidemiologu, ndoshta do të kishte mundur ndryshe ta komentoj, po megjithatë edhe ju jeni mikrobiologë dhe mund të na jepni këshilla në këtë drejtim apo jo. Po, edhe ti sharroni protokollet, pse ndodh kjo, pse ende e kemi të ndaluar, të kemi domethënë ahengje, tubime, nga ana tjetër shkollat nuk po hapen, a nga ana tjetër fëmijët i lëshojmë në përparqe të ndryshme, në për pishina, ishin në pushime verore, prap kontaktonin me fëmijët tjerë, dhe do njerë njëri ju nuk ka koment, sinqerisht. Po, e vërtet, e vërtet. Isha pajtuar me ju në të... Vetëm ti përkujtëm shikuesi se linja telefonike mund të lëshohet dhe nëse eventualisht kanë diçka rreth testeve, sidomos mund t'ju... Po, pa tjetër. Po, mund t'ju pyesi. 20% isha, kisha qenë dakord që në fakt nuk respektohen disa nga masat të cilat i rekomandon në rend të parë Organizata Botërore e Shëndetësisë, pas andaj kuptohet edhe ne si shtet. Tani më veç fillon edhe pak java 38 e vitit, java 40, edhe vjen koha e influenca apo e gripit. Po vinë edhe me ato dhe virusat tjerë respirator, e kanë kohën, apo muajt e dimrit, lagështia, erit, temperaturat e ullët, ato e gjithë. E dini shumë mirë se shpesher në këtë muaj, në shtator të torë kemi bërmu këto emisione për influencën, për vaksinimin, e kështu me rrallë. E tash, isha Allah të apojmë një mision pas të kalojnë këto gjera. Unë pres me të vërtet, po dhe shumë tjerë
presin, për shkak se masat parandaluese për sëmundjet respiratore, siç është Corona Disease 19, janë të njëjta për gjitha virusat respirator, ka shumë gjasat që të zvoglohen, të kemi numër më të vogël prekurish, edhe nga këto sëmundje, në qoftë se i aplikojmë si duhet masat ndrojtëse, për koronavirusin. Ta shkuptohet, koronavirusi kërkon pak një, si themi, përkujdese pak më të madhe, mirë po pse jo, gjatë asaj përkujdese ne përfitojmë që në mas pak të prekimi, edhe me virusin e gripit, po, edhe me bakterit e ndryshme. Po, edhe sëmundje tjera, cilët janë viruset tjera që janë respirator, edhe janë një numër i madhë. Merët përmendet për mënyrën e ndarjes. Po, tani do keni sfit madhe, doktor, do keni problem, mendoj personalisht, dhe me thanë, se do keni shumë punë, pasaj do keni edhe halet mëdha, pasaj do keni kërkesa i jashtëzakonisht mëdha, edhe nga pacientët, po edhe nga klinikat. Zdi se e keni bërë ndo një plan se si do funksiononi, apo ndështë është herët ju ti publikoni ato? Ja, planët i bëjmë regullisht merëm me atë punë. Si do e zgjini këtë qështje, këtë dilemë, kemi COVID, kemi grip, kemi ftohë, allergji? A te se nuk ka, gjithë herë kur dim, kur duam ne, edhe nuk sugjerohet, apo jo? Jo. Si pas cilit protokoll do punoni? Protokollit të është i njëjtë. Protokolli për COVID sigurisht se do të ngelet edhe një kodë të ngelet i njëjtë. Mirë po, në kohën e paraqitjes e viruseve, neve posedojmë testet të cilet e kanë panelin e gjithë shkaktareve respirator. A i ka rrëth 23 shkaktar, të cilët i detekton për njerësh, me të njëtën metodë, PCR rrëth 23 shkaktar të sëmundjeve respiratore. A na i sharoni pak, doktor, se nuk jam jeke, nuk ju kapi dot. Një pacient, i cili tregon se ka një sëmundje respiratore mushkrit, ka temperatur, i plëcon gjitha kushtet të ketë një ndezje mushkri, edhe nga i merët kampion, qoftë strisho, qoftë nga pjesë më të poshtë me të organeve të frymarjes, edhe sjellët të kënë në laborator. Paneli i cili detekton për një herësh, për një orë, i detekton 23 shkaktar. Aty ka bakterje edhe ka numër të madhë të virusave. Nëse nuk është asë njerë, për atële duhet... Dhe me thonë, e bën një testin, pasta e COVID? Aty është i përshim edhe për SARS-CoV-2-shin, po jënë të përshim edhe numër i madhë. Edhe, që është edhe bordetela, janë disa bakterje cilë shkaktojnë gjithashtu pneumoni, pra është një test mjaft i gjërë. Mirë po, ko në fundi tashma fabrikat të cilët prodhojnë teste, veç që ata du t'jenë në trend me kohën, edhe veç kanë filluar të lajmërojnë se në periudu shumë t'afrë kanë përgatirë tur test, një kostisht të cilë detekton virusin e influences A, influences B, edhe SARS-CoV-2-shin. Do me thonë me një test? Me një test. Pra ndoj, në start mund të bëjmë një screening të pacienteve nga frika maj madhe, normal, përqinja maj madhe pritet e nga këto virus, jetë periudës javëve të virus. E dim se fëmija, nëse smuret, sidomos në orët e vonat natës, drejtojnë në klinik, edhe i bëjnë testin dhe aty shofim një përmes një gjaku se me një pashqur diferenciale që ka të bëjmë e virus, apo jo, me grip. Po, pasurë të diferenciale dhe rindikon... Dihmon edhe kjo, doktor, se dini thame dhe mos përsëritemi një shpesh se tani do keni shumë pun, do keni mjekët shumë pun, ma mermenja nëse bazojemi si gjithë herë, si që ka qenë shtatori, tetori, ftofjet e ndryshme. Po, kuptohet se dhe nga një analizë e gjakut, dhe rindikon mund të detektohet është virale apo është bakteriale. Dhe rindikon. Normal, mas të ndaj vazhdojnë ca testet tjera, të cilët vinë dhe rritë të konfirmimi bëhet fjallë me virus, apo bëhet me bakterje, apo thjeshtë dhe nuk është as pak mund tjetë një etiologi tjetër, temperaturës apo smundje. Kuptohet ato puni i bojnë profesionistët, si prindë nga gjithmonë, apo e kemi atëfar, kemi dëshirën atë për aty të ta kemi përgjigjen, po nga njerë normal në vëjtët edhe pak një skrinik ma i madha, apo ma shumë ditë. Tëra, shkoj me linjën e parë telefonike për sonte. Alo? Alo? Përshëndetje? Mirë mbrëma, urdroni? Mirë mbrëma. Urdroni, jeni në Provita? Përshëndetje, mirë mbrëma. Unë nga qëtova le mbrëma, një e përshëndetje asë juve dhe misafiri. Ju falim deri, urdroni?
edhe dyshe ta bëjnë një pikje me lidhjen e koronavirusit. Koronavirusin. Po ju dëgjojmë, Urdhani. Më interesuan mu pikur ka fillu kjo sëmundje, e kanë tretu i mjekat si koronavirusi a... A pacientët që kanë shku në test statuari, shumit e janë këthi në arkivon. Në regull, ne, vetëm... Kjo se në kuptoj, këtë se kom qatë që... Në regull, nëse e keni ndjek emisionit... Në aparatin... Në regull, zëtëni, do shta, do kemi edhe ne përfaqësues të institucioneve tjera në emision, se mjeku është mikrobiolog, mjeku mund t'ju përgjigjet për testet, për mënyrën e funksionimit virusit, por jo për atë se si janë trajtuar nëse e keni ndjek emisionin, unë ju falemderit gjithë se si që u paraqitët. Por mjeku është mikrobiolog edhe tema është për testimet. E kuptoj se është mikrobiolog, dhe sigurisht ka... Po, në regull, po, tash nuk është në testatori, mjeku nuk punon, nuk mund përgjigjet. Regull, shofim, unë ju falemderit që në ndihmë një para se gjitha, që paraqiteni, po ndoshta të tjere do ju dëgjojnë, nuk din, ndoshta ndonjëherë do kemi për ministra, apo zëvendësministri, cili thjesht do... përgjigjet në këto pyetje, në këto dilema. Doktor Dogaxhin, eventualisht? Jo, me të vërtet nuk mund të komentoj për institucion tjetër. Tjetër, po. Aq më pak se nuk kam shku, as të vizitoj ato. Mendoj se në mënyrë profesionale e di që i kanë bërë punën, po gjithandaj, gjithkun në bot ka, unë tash nuk kisha komentuar. Regull, ne shkojmë atër me protokollet. Tani, protokollet për qerdhet, e gjeni, do me thonë. Po ja që po ka raste në disa qerë dhe paraqitën disa raste dhe si duket prap problem. Prap nuk shkon puna. Prap nuk shkon puna. Si do ja bëjmë? Edhe ato edukatora, ata fëmijën pjesë e kësoj shëqërije. Ta shkuptohet se ajo edukatoria apo kush do qoftë, dikun duhet këtë kontakt. Edhe shumë logike që nesër të kene edhe ndo një fëmijë cili vjen nga një familje, nuk e din, nuk them se... Qëllimisht dikush do të alëshon fëmin, po do të ndodhe. Protokollet ju tregova janë atuar... Shikuesit kanë përparësi çdo herë, e si do mos tani ku motiko nuk i kemi dëgjuar, nga se apo jo dhe ne ishim në pushim. Alo, të shofim qëfar pyetje na fletë, alo? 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 Përshëndetje, Urdhani, jeni në Provita. Alo? Po ju dëgjojmë, Urdhani? A jemi në emision? Po, jeni në emision, Urdhani. Shumë pak ju dëgjoj. Ne po ju dëgjojmë, urdhërani, por ndalja një televizorit zërë. Mi intereson pacientët që kanë pas COVID-19. Po? A kanë edhe pastaj pasoja, a nuk do të kemë pasoja? Shembol në Bubrek, në Mëlqiz, në Gjak, në pasoja, do të kënë tjera apo jo? Këtë pytje mund të tua përgjigjet mjeku, është mikrobiolog, doktor? Pakës më herët e patëm këtë pytje, po ja që zëtë një po pyet, po. Oke, përndani dhe, falim dirit edhe për juve që para qitet, urnani. Në fakt, numri më i madhi për i personat se dhe kalojnë, shërohen plotësisht. Mirë, po të ca persona mund të ketë komplikime, me qenë se nga personat të cilat më vetë nuk janë të ndjerë, është parë se bukfalisht nuk ka organ të cilë nuk e prekë koronavirusin. Me vetë faktin që i sulmon edhe enët e gjakut, edhe veshkët, edhe mëlqit, edhe themi gjitha organet, zemrën, trurin, prandaj ka gjasat e disa personat të ngelin komplikime të më vanshme. Jo, rasisht, do shta, ka ndo një protokoll që duhet të paracitet më shpesht të këmjeku, të ndiqet situata, apo si? Êshtë pak herët thash, sigurisht do të nevojtët një kod të kalohet, të shifët në cakt, përqindja atyre të cilët kanë pas, këto zakonisht ndodhën të personat të cilët e kalohen me simptomat të rënda.
Ata të cilët e kalojnë me simptomat të reta, shumë të rallën komplikime. Dhe më dhe prapo dalim në pyetjen, ose në konstatimin tim fillimisht, në fillim të emisionit, kur theksova se ende është virus i ri, dhe nuk po dim se çfarë po ndodha, i vi ajo. Se shpesh herë shumë kush ndoshta edhe me të vërtetë nuk po e pranon që ekziston, ende kemi persona të tillë, nuk mbrohen, nuk besojnë. E drejta e secilit është, po ja që po kemi edhe raste kur po, ka raste që ka humbur në familje më shumë persona dhe ata besojnë. Ata besojnë madje edhe po, po. Apelojnë për kujdes, po kot. Ashtu. Pra është në literaturë përshkruar se tek një numër i caktuar ka komplikime të cilat ngelen edhe pas te kalimit të sëmundjes. Ata persona e marrin veten shumë ngadalë, po në staza të gjata është herë të themi se a mund të këndelen plotësisht apo jo. Ja. Keni bënë një kalkulim se kur do të kemi mundësi dim se çfarë na pret, sa do zgjatë kjo? Realisht është vështirë, thuat. Po për shembull nga pandemitë e tjera, doktor. Për shembull sa kohë ju ka dashur juve si institut, nga se ju jeni institut apo jo, republikan, do me thani jeni institut ku punoni gjithë logaritën e se jeni ekspert, analizat i bëni, statistikat i grumbulloni, bashkëpunoni me institucione tjera, edhe nga pandemitë e tjera për shembull, apo jo, pastaj keni dalë me një raport vjetor, më kujtohet si sot kur isha në pres konferencat e Institutit Shëndetit Publik dikur enti si ishte? Po. Ishte përpara RZZ shkurt. Po enti Republikan i Mbrojtjes së Shëndetit. Po. Edhe dim kujtohet që pas si përfundimit të pandemive dilnit me raport dhe tregonit se çfarë ka ndodhur në ndërkohë, sa persona kanë humbur jetën, po cilat kanë qenë komplikimet. Po punohet këtë drejtim? Patjetër se punohen. Të dhënat grumbullohen. Mirë, po pandemia ende është në ngjarje e sipër. Prandaj nuk mund të bëhet një rekapitulim, derisa është ende të ndodh. Edhe tek neve, edhe në botë. Shikoni do vendet të cilët veç njerëz zvogluan numrat, prapë kanë rritje. Edhe mendimi është se është reale, mendimi im, të pritet të kalojë njërë pandemia, sa ko kalon ato askush nuk mund të thotë. Nuk ka një paralele të thuhet me këtë pandemi, edhe pandemia si ishte e gripit për para, nuk ka dhe në gjashmëri, edhe pse dyjat janë virus respirator, por shifet se kjo e ndë matë në gjallë në tekneve në shtetë, po dhe në botë. A mendoni se virusi tash disi është zbut, apo çfarë po ndodh? Po flitet se për shembull. Po. Persona të cilët e kalojnë në mënyrë të lehtë. Ashpër, ashtu siç ka qenë fillim dhe ashtu siç merrte jetë, domethënë në mënyrë invazive. Virusi është i njëjti. Zoti jetë kështu, po nuk e di se çfarë po ndodh. Tash po ju pyes apo jo? Po virusi është i njëjti, popullata është ndryshe. Numri të prekurve, të cilët janë asimptomatik dhe numri i atyre që kalojnë në mënyrë me simptoma shumë të lehta, them edhe të mund të thash nga njëra ato edhe nuk ka varin mendin simptomave, e bën që popullatat të kryojnë një mbrojtje kolektive, një imunitet kolektiv. Edhe e bën pak virusin që tjetë zvoglimi i numrave edhe ndryshimi i pasyrës klinike. Për ndryshe, prap ka në shtetë pacientë të cilët janë në gjendje klinike të vështirë dhe janë të shtrira në njësit e kujdesit intenzivë. Këshida për prindrit, për fëmijët në qerë dhe në shkollë, nëse veç fillon viti akademik, nëse kthehen fëmijët në bankat shkollore, sidomos pse është problem mosha adoleshente, ose të miturve, do me thënë, mosha më e re, prej klasës së 9 deri në shkollën e mesme. Bon, më të së shumë të kësaj kategorie të fëmijëve po i frigohen gjithë, edhe infektologët, edhe epidemiologët. Statistika të regojnë edhe të këneve edhe në botë se ajo mosh është në fakt sa i përket së mundjes, është mosha më pak e prekur. Pra të janë me një organizëm i ri, cilë është organizëm kompetent, e lufton bukur prezencën e virusit, mirë po, ata mund të janë bartësit e fshehtë. Gjatë apo të rritjen shumë aktiv, kanë komunikimet grupime, pritet edhe në shkollë, kuptohet. Keni parasysh në klasë, mirë po jashtë klasë që ka ndodhë. Nuk mund t'i kontroloni
Po, në klasë, për shkak të mësuesës, arsimtarës nuk qëndrojnë më të disiplinuar, po para se të hynë klasa, ti do grumbullohen në orët të shkollës. Ose edhe pasi që dalin, edhe aty në ato rreziqet, çka pasandaj ta shpërndajnë virusin në shtëpitë e tyre edhe në shoqëri. Ai grupi më tepër është i rrezikshëm për shpërndarjen e virusit. Njëjtën deklaratë bënohen në Francë, organizimi i ahengjeve apo çka do në bregdetin e Francës dhe bëri këtë punë. Prandaj, për atë punë është grup më i rrezikshëm sepse për shkak të bashkimit, për shkak të aktivitetit të tyre, kuptohet shpirti i atyre vështirë pranon kufizimin të mos afrohen nga njëri tjetrit apo vështirë pranon. Sigur edhe ata më të vegjelit. Prandaj, besoni se pak do të jetë vështirë në praktik të zbatohen këto protokollet e hartuara. A doktor, a mund t'i përgjigjeni pyetjes sa i përket protokolleve të cilat në bazë të së cilave edhe po punojnë domethënë në spitalet. Jo që i kemi haruar personat me smundje kronike, po disi nuk po kanë mundësi vetëm rastet urgjente që pranohen. Këto kontrollat normale me termin të caktuar që janë domethënë me smundje kronike, mjeku am, do këtë edhe mjeku am është i stërngarkuar me pacientët. Ke diçka në këtë drejtim? A mund të presim se ndoshta tani është herë të shohim se si do rrjedh gjendja? Qëndrimi ishte sa më pak persona të grumbullohen në një vend. Aty bëhet fjalë, sidomos kur flitet për pacientat kronik, ato në fakt janë edhe kategoria më lëndueshme, kategoria më vulnerabele e popullatës. Prandaj ishte intenca mos të bashkohen, aq kom për një sëmundje tjetër, nëse ta merr koronën edhe mund të jetë ajo e kopshme për të. Për atë arsye, sistemi termini im, moj termin, bëni një lëvizje nga specialistët në mënyrë vetëm elektronike e hudhi tek mjekët am. Që mjekët am të kenë mundësi të shkruajnë edhe raportin, ta marrin në mënyrë elektronike prej specialistëve dhe të përshuajnë edhe barnat të cilët ishin normal. Dirisa të kalon kjo pandemi nga mërmenja, por ja që po komplikohet situata për shumë pacient. E dini, doktor, zdi tash sa është kjo në fushën e juaj. Kemi pacient që cili nuk pranohen në spital, pa e bërë testin. Po, e është për dishmëri. Nga në tjetër, pasi ti del testi pozitiv, sërish ti sugjerojnë më mirë mos e janë spital, që ndro disi me mjeku nam, që të mos prekësh me COVID. Besëm në hadhë janë pacientët, doktor. Unë nuk përkërkoj zgjidhje për juve, se diçi ka institucione më të larta të cilat duhet vinë këtu përfaqësues, domethënë qoftë ministër, qoftë zëvendësministër, e kështu me radhë, po thjesht këshilla po më duan në këtë drejtim si të veprojmë. Një fjalë bukur e përfshitur është situata e jashtëzakonshme. Kohë në fundit kanë filluar. Fondi shëndetësisë ka përshkruar edhe udhërofysit në çfarë mënyrë duhet pacientat që janë që bëhen gati për intervenim për operacion, ata duhen në bazë të DRG-së të jepet uzimit, bëhet testi COVID-it, edhe mas andaj të bëhet operacion elektiv. Për ndryshe, të personat të cilët kanë urgjencë, të temi urgjencë cila jetën e vjen në pytje, atër nuk ka nevoj të pritet për testin. Djetë se së cili personal mjekësor, për dhe ato mjekët të cilët qoftë, cilët do profil, vishen, përgatiten, për shemull, për si pacient eventual, më duke të kemi telefonat, shofim, kemi apo jo. Alo? Nëse na dëgjoni? Alo? Mirë mbrëma, përshëndetje, urdhroni. Përshëndetje, e pyet mjekun. Faleminderit, urdhroni. Mjekun e pyet për pandemien. Urdhroni. Në bot momentalisht ka dy smundjet. Smundjet jam nga Tetova, nga fshati Porre. Ka dy smundje, lehujti ka qenë, fruci edhe pandemia. Kjo smundje unë mbrëmi e pyeta Gjeladin Murati, ajo sociolog, pedagog, është, edhe a e tha, kjo smundje dhe jese botnore si disë mundje tjera. Edhe kësaj vakcinët të shkojt digjet e mundin të gjindet të do një injekcion. Do me thënë, pyetja ju e konkrete ishte do i gjindet do një ilaq apo? Po, a dhe jese smundje botnore si smundje dhe para gjishi. Frozi dhe lija, edhe pandemija dhjenë 3 smundje botnore.
Kjo smundje dengelje, apo nuk mund zhdukët kjo, si mos mendimi ti? Tani më duket se kuptum. Po, tani do e marri mendimin, faleminderit për paraqitjen, dhe mendimin e juaj, doktor. Po, ne presim vaksin, për shembull shumë pandemi tjera janë zhduk, ose do një smundje infektive, me qenë se është smundje infektive, mendoj se këtë e kishte qëllimin, nëse e dëgjua mirë, apo jo. Do të zhduket apo jo, edhe nëse, si? Në historinë e mjekësisë janë të shënuara shumë pandemi, pandemi të cilët kanë marrë pjesë të madhe të popullatës, siç ka qenë mërtaja e zezë, siç ka qenë për shembull kolera, lia e ujit. Ato kanë qenë pandemi. Po, bile është të njoftur edhe gripi spanjoll, i cili në atë kohë ka marrë numër të madh, pra 200-250 milionë njerëz. Mund edhe kjo një kohë të kalojë në histori, nuk besoj se do zgjatet pafund. Sa i përket dizajnimit të vakcinës, disa shtëpi prodhuese të pajisjeve dhe ilaçeve janë duke bërë përpjekje. Rusët veç dulën më vetë në fazën e tretë, kanë bërë në 72 persona testin, po. Testin, e kanë vaksinën, po. Po, kishte reagim, duke kishte reagim negativ, efekt negativ njëri pacient dhe... Normal, tash, do ilaç mund të ketë nëse efekte. Mirë po, ishte komenti se nga 72 persona, 72 kanë zhvillu antitrupa, qka është po, qka është, nëse, grupi nuk është i madhë, po nevojitet kohë të kalon që mas andaj të bëhet evaluim mas një kohë. Si do jemi ne? Po më shumë. Nga se edhe ju aty jeni kompetentët kur pa tjetër, kemi të bëjmë me vaksinat, normal gjithë një ministria e shëndetësisë është apo jo po, pa tjetër, në piedestal, po me gjithë atë punën kryesore e bëni ju, se ju i shpërndani, ju i bëni ju, i ipni vaksinat e kështu me radhë. Është para pa Maqedonia të... është para pa, dhe që ka në pretë, do kemi vakcina, do kemi vakcina, nëse eventualisht. Si pas para logaritjeve, në pranver duhet të vinë kontingentin nga Polonia, ashtu i kam informatat. Normal, grupet e rëzikshme... Këtu deshta të vem, po. Kush krej do duhet të... Apo heret është do shtatë klasin? Jo, nuk është heret, janë të dizajnuar, ditë kush janë, janë pacientat kronik, janë fëmit, janë stafi mjekësor, atët e ma vonë ndodhë ushtria, policia. Pra, do të ketë një numër të konsiderushëm të vaksinave në Maqedoni, nëse së shkonë në basë parashikimeve. Nëse ju kujtohet, doktor Dugagjin, kur kishim bëjmë vaksinat, zakonisht edhe juve, po edhe kolegët e juaj, iftojmë në provita, kishim edhe mendimet e juaj rreth vaksinës HPV, kundër gripit, shumë kush për shemull nuk pranon të marë vaksinën kundër gripit, para ca viteve, tani, ndoshta, ata që kanë marrë njëherë janë të parët që shkojnë dhe marrin vaksinën kundër gripit, dhe disi sezonin e vjeshtës dimrit e kalojnë shumë më lehtë. Do vije koha kur shpresoj do ju pyet se a duhet vaksinohemi apo jo? Shikoni, vaksina është ndër, po nuk është mjet shërimi, është mjet parandalimi. Edhe është ndër mjetet më të suksesshme, për gjitha smundjet. Ma herët mendoj që e përmendje edhe lijen e ujit apo variola vera, pikrisht vaksina është ajo e cila ka parandaluar një sëmundje cila ka qenë mjaft dekëpruese edhe me pasojë të rënda, qoftë ekonomike, qoftë sociale, qoftë shëndetësore. Vaksinat në përgjithësi, nuk e di një kohë filloi një kampanjë kundër vaksinave. Fatkeqësisht, pjesa e kampanjës ishin edhe ca kolegë. Tash nuk di çfarë them, por vaksina është gjë më mirë tash për tash e njohur që bën parandalimin. Tash kemi sezonën e gripit, fillojnë kur do fillon vaksinimi? Zakonisht është pas 18 tetorit. Keni filluar të përgatiteni? Qysh një kohë tenderet për vaksinat i bojnë qendrat e shëndetit publik. Ministria determinon numërin, cilë numër duhet tjetë për në Maqedoni, edhe tenderet i hapin qendrat e shëndetit publik. Nuk e di këtë vit dia u morën vesh vetëm një qendër, vetëm qendra e shëndetit publik Shkupit i bëj për gjithë Republikën. Nuk jam i sigurt. Por është herët në rregull. Por është herët, se tani zakonisht vinë në pjesën pak si vit dhe fillimi i vitit tjetër. Paraqiten në atë minutat e fundit do ju lë juve doktor. Qoft na jepni ca këshilla, qoft ndonjë informacion që ndoshta un nuk e kam dëgjuar dhe ose nuk ju kam pyetur, ndoshta keni pritur t'ju pyes, përveç asaj që të mbajmë maska,
dezinfektues, t'i lajmë duart, që është ajo tjetër po, që mendoni se distanca, duhet. Distanca duhet ta ashtu. Theksoni në provita, qofë si mikrobiolog, po. Mjek. Jo me detyruar të them prapë këto rekomandimet që bën nga Komisioni Shëndetësisë dhe akceptohen nga qeveria, ata rekomandime zakonisht shumica e tyre të adaptuara për shtetin tonë, nësa të dhe nga organizata shëndetore shëndetësisë. Po. Prandaj ata janë baza, derisa nuk kipet, derisa nuk del në shite, nuk prodhohet një vaksin stabile, këto na ngelen në duart tona që të mbrohemi nga kjo sëmundje. Edhe njëherë për potencoj, gjatë mbrojtjes nga kjo sëmundje, do të parandalojmë edhe sëmundjet sezonale që do vinë. Siç është normal, gripi... Para se gjithasht gripi, po. Gripi A, gripi B, para influenca dhe gjithë virusit tjera... Dhe sëmundje tjera infektive... Respiratore. Nga, po, respiratore nga bakterit e ndryshme, se dhe bakterit mund t'i prekim, apo edhe po, t'i kusin në ashtu, organizm. Po, ashtu, një punim se... Qëtë mos fëmijet në qerde? Mos temi tani streptokokos. Aty, po, sigurisht edhe, edhe për streptokokun vlen. Po. Pat një punim, dikun, edhe sëmundjet të cilët përcjellen përmes që janë fekorale përmes duarve, edhe ata janë zvogluar. Apo, rekomandohet sa më shpesh të përdorim dezinfektuesin. Dezinfektuesi i shkatron edhe ata shkaktar, pra zvogluar edhe numri aty në sëmundjeve. Pra shikonin në këtë mënyrë ne mësojmë se gjithkohon kemi thonë, edhe për fëmijët në shkollë, masat parandaluese, lani, higjiena e durve, edhe tash për shkak frigës nga Covidi, pak më tepër aplikohet higjiena e durve, edhe ja shifën tash efektet. Po. Besoj që këto andaj... dhëna do i publikoni ndoshta pakës më vonë, se zakonisht Instituti i Shëndetit Publik del me dhëna qoftë, mos them për çdo smundje, po sidomos në ditën botërore të ndonjë smundje, për shembull, tani muaji shtator po. Nuk di se si është kalendari dhe çfarë dite do të shënohet, po besoj që zakonisht dalin në me dhëna, s'paku ka qenë përvojë deri vonë. Tani duhet të dhënë ata që ka bë publikimin të janë të zyrtare. Për shumë ta ka organizata botënore shëndetësore të publikë, pas andaj ajo lëshohet edhe në vertikalet e poshtë. Mirë po, ishte si punim, edhe më erdhi interesant dhe besoj që është e vërtetë. Edhe një pyetje krejt për fund, mbase jeni mikrobiolog dhe kemi të bëjmë me testet. Ta zëm, sot kam pasur kontakt, a zëm, apo jo, me person të dyshuar ose me COVID dhe ja që pastaj brenga jam apo si jam pozitive. Sa ko duhet kaloj që të kërkoj nga mjeku am, ose të insistoj po flas veten e parë, thjesht, po? Protokolli i ri, algoritmi i ri, pikës parë nuk e obligon të testohen. Në qofë se jeni të dyshuar, se keni pas kontakt me një pacient apo një të infektuar nga COVID, nga SARS-CoV-2, mjeku am, po, të izolosh, dhe mjeku am ju parazitin si kontakt. Mm-hmm. Edhe aty ju nivelon si rizik i ullët, rizik i mesëm apo rizik i lartë. Në bas të asajtë edhe i merë një rekomandimet edhe mjeku am ju plëcon formular shdo dit. Edhe në ditën e 10 ju veç lironi. Po edhe t'jeni edhe pozitiv. Është e njëjta. Jeni person pozitiv. Izolosh, simptomet, pritet, gjendja. Ska simptome, edhe vazhdojnë për 10 dit. Në ditën e 10 ju lironi si i lirë si negativ. Reku. Pra të arsye, po ta edhe njerë të potencoj se personat të cilën asimptomatik nuk ka nevoj të trajtohen. Regull, këtë desha edhe unë e ta sharojmë se pa tjetër. Shumë persona asimptomatik po thonë se ka. Ajo është të thikë me dyteje, për një sen është ndoshta edhe për hapjen e virusit është më keqe. Por shëndetin e atyre që janë të prekur është diçka. Pa tjetër, edhe për mbrojtjen kolektive është më mirë. Doktor Hasmani, ishte kënaqësi që kemi në emisionin Provita. Shpresoj se jo vetëm ju, po të gjithë mjekët tjerë të cilët do i ftoj, do vinë, do na mundsojnë realizimin e këtij emisioni, nga se me të vërtetë ky emision realizohet për të informuar, edukuar dhe për të ndihmuar gjithë ata që kanë nevojë, atë sa mundemi apo jo përmes studios, duke u sjellë kështu mjekët në studio. Ka shumë mjek të cilët ndoshta edhe nuk i kam takuar, nuk i kam ftuar, por jo me ndonjë qëllim, po thjesht edhe mjekët ose kolegët e juaj, nga këtu edhe bëj një apel se mund të paraqiten, mund të na kontaktojnë tani rrjetet sociale, bëjnë të veten dhe nëse kanë çfarë të thonë, mund vinë. Patjetër. Nga se edhe ky emision nuk mund të realizohet pa mjek, pa ekspertë të fushave të ndryshme, pa dhënien e ndonjë ideje, ndonjë kritike pozitive, pse jo edhe negative, se mund të gaboj. Mund ndonjëri edhe ka intenca dhe merret pak më tepër me shkencë në organizatën botënore shëndetësore në sajtin e tyre. Le të urdhnojmë, po. Kan hap një ashtu ATC akselerator, i cili i inkurajon. Ajo është një
ma tepër shumë shtete, shumë qeveri shteteve aty participojnë, nuk është vetëm për zhvillimin e vakcinës, por edhe për zhvillimin dhe parandalimin edhe për barna tjera. Kështu dikush në qovë se është entuziast, pëse jo? Pëse jo, Lili? Të bëhet pjesë ati fondacionit, ta është fondacioni Bill dhe Gates, bashkë me shumë shtetet, prandaj nëse dikush është si intens, pëse jo? Kësha pas dëshirë, kësë shkenstar të tjithë. Faleminderit edhe njëherë që ishit. Besoj se sërish do ju kemi çdo herë kur kemi nevojë qoftë juve, qoftë kolegët e juaj nga Instituti i Shëndetit Publik. Faleminderit. Atë kemi obligim. Faleminderit. Ja, pra, shikues të nderuar, do që të emisionin e partë të ciklit 15, duke shpresuar se edhe më tej do na ndiqni, do bashkëpunoni, do paraqiteni përmes linjave telefonike, po gjithsesi edhe përmes rrjeteve sociale, Facebook-ot e dini më veç provita të vë më dy, email adresat e kështu me rallë, linja telefonike, mund të këshiloni, mund të na jepni kritika, qoftë negative, qoftë pozitive, këshila, që tjeni pjesë e këti emisioni, nga se, si që tash edhe më herët, me të vërtet këtë emision bëhet mu për shikuesi tanë, që në një mënyrë të tërthorë spaku t'ju informojmë, t'ju këshilojmë, po pse jo ka pas raste kur edhe shumë pacientë kanë qenë, dëmë thënë, të ndihmuar nga ana ekipit të provitës për të marrë ndonjë trajtim nga ndonjë mjek të cilin e ka parë në provita. Pra, qëndroni me emisionin provita, takojmë i sërish të hënën e arshme, se me qëfar teme dhe me cilin bashkëbiseduës ngellet të qëndroni dhe të nëndiqni. Deri atëherë, mirëmbëjtje.